Nga MNAV mbeten në qëndrimin se nuk janë plotësuar kushtet për grevë pasi nuk është përfunduar procedura e pajtimit dhe se greva nuk bazohet në kërkesa që rrjedhin nga ligji për marrëdhënie pune. Këtë e theksoi përfaqësuesi ligjor i kompanisë Goran Nikolovski, i cili hodhi poj si të pavërteta pretendimet e sindikatës profesionale. Ai shtoi se grevan po e kërkon një subjekt jo legjitim, pra vetëm një deg dhe jo një sindikat përfaqësuese. Nikolovski tha se vendimi i gjykatës është i drejtë dhe prezantoi njoftimin për grevën nga sindikata profesionale e kontrollorëve të trafikut ajror, të cilin e quajti Flet Bosch. Не знам дали од страна на ССКЛ ви беше доставено известувањето за организирање на штрајк. Во него не можете да прочитате ни едно право кое што бара да им биде заштитено. Значи, еве го тоа известување. Значи, не постои ни едно право. Не можеме да правиме субституција на тези за тоа што подружницата на синдикатот рекло ние баравме и да кажеме дека е тоа законито барање. Барањата мора да бидат во форма како што се препишани со закон. Ndërkaq kryetari i sindikatës profesionale të kontrollorëve të trafikut ajror, Aleksandar Tasevski, tha se gjithë procedura është respektuar që në vitin 2023, kur është zhvilluar edhe ndërmjetësimi dhe se atëherë kërkesat janë dorëzuar te drejtuesit e MNAV. Drejtorët e dinë shumë mirë çfarë është realizuar me marrëveshjen dhe çfarë jo, tha Tasevski, duke i cilësuar pretendimet e avokatit Nikolovski si të pabazuara. Не. Ова е последното известување каде што се повикуваме на спогодбата која што подпишана во 2023 година помеѓу МНАФ и контрола на летање, каде што се точно дефинирани сите точки кои што ќе бидат реализирани од страна на директорите во соодветни временски рокови. Самите директори нека земат во архивата ако толку не се запознати, не верам дека стане збор дека не се запознати, ја знаат хронологијата и на настаните и ќе го најдат сите тие документи. Greva e kontrollorëve të fluturimeve ishte planifikuar të mbahej nga 20 deri më 24 të këtij muaji, por javën e kaluar gjykata civile mori vendim për ndalimin e saj.